Je i knashur, je i lumtur me çfarë na ka lumturuar ne të gjithëve të paktën nga çfarë kemi parë nga njoftimet që ka bërë kryeministri e qeveria shqiptare për shpiragun në fazën në cilin ai ndodhet? Tashi ne çfarë ndjesie ke pasur? Naftarët i kuptojmë mirë ngjarjet që lidhen me naftën. Edhe gjatë gjithë historisë, domethënë ose më me thënë jetës time praktike, se më kam punuar edhe 40 vjet në industrinë e naftës. Kemi pasur ngjarje interesante, zbulime interesante. Për shembull, kemi zbuluar nga Shpiragu, më në perëndim të Shpiragut, kemi zbuluar pothuajse 10 vendburime. Apo jo, që s'jan pak, kujtë fjalës. Ashtu. Kemi zbuluar Cakranin, që ishte një vendburim kolosal, por fatkeqësisht pati një avari të rënd aty, domethënë për shkaqe subjektive, krejtësi subjektive, edhe u bë një haxhim i madh, po edhe ai ishte një vendburim, po të shprehem kështu, do të thënë, shumë i madh dhe mund të them kolosal. Ne kemi zbuluar dhe më në jug akoma, Delvina, ka 40 vjet që e zbuluar Delvina. Dhe akoma, e sot e kësa dite, nuk janë marrë masat që ai të konturohet, që ai të vlerësohet, që ai të vjetë, e pëtonë, si të është në dispozicion të ekonomisë, sepse këto janë dera shumë të ndaja. Ta që zonë e Shpiragut, për neve nuk është në i zonë, do në thënë që ka qenë e huaj. Nuk është surpriz, po thua. Nuk është fund surprize, se çdo zbulim është një surprizë, se themi atë që është në kërkimet e naftës, janë do në thënë një proces shumë i komplikuar, që pamërësi se bëhen një sër metodash, para se të bëhen investime se input, si thonë, rreth 50 milion dolar, nuk i thonë pak, se para se të bëhen puse, ka investime kolosale, do të thënë, për të gjetur naftën. Në këtë zonë kemi, si të thua, studiuar nga ana geologjike, nga ana seismike, kemi qëpër puse, disa puse, jo vetëm këtë, bile para se të qëpon të oksi, dhe që zbuloj vendburimi, ne kemi qëpër një pusë pëthuaj se mundan të strukturës, që në datë edhe në mjaft optimiste, dhe kam bindje plot që në qofë se do të vazhdonin kërkimet nga ana e shqiptarve, ose nga ana jonë, ne atë posë që qëpoj oksi dhe zbuloj naftën, do të kështë shuar neve. Se ishte, do në thënë, pozicionin më probabil që të shkonim, e këtonë, në basë aktiviteteve që kishim për neve. Kështu që në këtë pikpamje, ne ishim në proces, ano, ishim në proces kërkimi, edhe proces i kërkimi dhe ishim proces i komplikuar, edhe ka shumë shembuj që janë berargjime të mëdhaja, e shargjuar kohë shumë e madhe, dhe në basi kohë edhe në basi argjime shumë mëdhaja janë berë zbulime, për shumë dhe ti veriut në 20 vjetë kërkime janë berë. E kuptoj, dhe ne kemi rezerva sigurisht duke kërkuar gjithmonë më të mirën, po kjo është një lajmë i mirë në vetë veta. Do më të që është i mirë, dhe risa është një produkt, do në thënë që ka vlera ekonomike, se ne do të kuptojmë këta që këta ekonomisë se din më mirë gjanë e këta. Do në thënë gjithë më para vlera e monetari që më shtetur mbi Floririn e këta. Kurse presidenti Nixon, me sa di unë, do në thënë e më shtetit tek nafta, që buri, do në thënë, në funksion petrodolari që quhet. Kështu që nafta ka vlerë utilitare. Nuk e si Floriri që ka vlerë atë tjera, nuk them që s'ka vlerë, po nafta në banë ekonominë. Sot 70% e bilancit energetik mbulohet nga nafta. Kështu që sigurisht që është një lajmë i mirë.